Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku zbulon sekretin, merrni pak aloe vera, përdoreni në këtë mënyrë dhe shikoni çfarë ndodh. Gjeli i mrekullueshëm që mbush gjethet e bimës së aloe verës është plot me vitamina të cilat munden që të trajtojnë një sër problemesh të organizmit tuaj. Dhe nga ana tjetër ju duhet të dini se shfrytëzimi i bimës së aloe verës shkon përtej asaj çfarë ne kemi mësuar deri më sot. Prandaj ju ftojmë që të dëgjoni këtë video për të shfrytëzuar të gjitha përdorimet e aloe verës në maksimumin tuaj. Ushqim për lëkurën. Gjeli i gjethteve të aloe verës ofron një alternativë natyrale e cila mundet të ushqejë lëkurën tuaj edhe me vitamina. Megjithatë, në qoftë se ju e përdorni shpesh, ajo mundet që të irritojë lëkurën dhe ta përthajë atë. Këshillohet një herë në ditë, pasi është mos e mjaftueshme. Sipas ekspertëve, mundet që të zbusë edhe flokët tuaj. Gjelin e aloe verës ju mundet që ta përdorni edhe për të zbutur flokët. Pas larjes, lyeni flokun me gjelin e brendshëm të gjethteve të aloe verës dhe mbajini për plot 5 minuta. Shpëlajini me ujë të ngrohtë dhe do të zbuloni që floku juaj do të jetë më i butë dhe njëkohësisht më i shkrifët. Aloe vera u jep flokëve shumë ushqim të dobishëm për rritjen e tyre. Aknet. Aloe vera ndihmon kundër akneve duke eliminuar inflamacionin dhe njëkohësisht skuqjen dhe bakteret. Gjelin ju mundet që ta përdorni si një maskë, të cilën ju mund ta vendosni në fytyrën tuaj. Nëse keni një fytyrë të ndjeshme, duhet të bëni një test paraprak duke vendosur pak gjel në zonën e parakrahut dhe në qoftë se lëkura juaj irritohet, mbase ju do të tregoni se jeni alergjik apo jo. Zbokthi. Përdorimi i rregullt i gjelit të aloe verës në flokë është shumë efikas në eliminimin e zbokthit. Dermatologët rekomandojnë përdorimin e gjelit në mënyrë të rregullt duke e aplikuar atë në zonën e skalpit, kundër të djegurave. Sipas ekspertëve, gjeli i aloe verës është shumë efikas edhe kundër të djegurës së shkallës së parë, si edhe gjithashtu mundet që të trajtojë edhe me efikasitet më shumë se ilaçet apo kremrat industrial. Heqja e makjazhit. Ky kombinim i lëngut të aloe verës me vaj ulliri është një alternativë natyrale e heqjes së zbokthit. Ky kombinim është njëkohësisht i butë dhe tepër ideal, nuk e irriton atë dhe e rigjallëron. Të djegurat nga dielli. Gjeli aloe verës është shumë freskues për lëkurën. Ai shqetëson dhe zbut lëkurën e djegur nga dielli, por edhe e ushqen atë me thellësi. Pickimet e insekteve. Gjeli aloe verës është njëkohësisht shumë freskues edhe për lëkurën. Ai gjithashtu qetëson dhe zbut lëkurën e djegur, por edhe e ushqen atë në thellësi. Sipas ekspertëve, mundet që të përdoret edhe kundër pickimeve të insekteve. Pickimet e insekteve janë shumë të sikletshme. Mënyra më e mirë për ju është që të lyeni zonën e gjelit të bimës, jo vetëm që nuk do të keni kruajtje, por as edhe ëndje. Gjithashtu, aplikimi i aloe verës në djegjet e diellit është vetëm një mënyrë për të përfituar nga kjo bimë e fuqishme. Në fakt, ajo prek vetëm sipërfaqen. Lloji i bimës është përdorur në një mënyrë medicinale që nga fillimi të shekullit të parë. Vendasit për gadishullin arabik dhe Amerikën e Veriut kanë thënë se kjo bimë është një nga më të njohurat. Lufton urthin. Shumë njerëz vuajnë nga sëmundja e refluksit gastroezofageal dhe përdorin ilaçe pa recetë për të maskuar simptomat, por aloe vera bën një përmirësim tepër të rigjallërisëm për sa i përket lëkurës tuaj.
Aloe vera ka veti qetësuese dhe shëruese. Si edhe sipas ekspertëve, ju duhet të konsumoni lëngje me aloe vera të cilat mund t'i gjeni të disponueshme edhe në çdo dyqan dhe madje t'ju ndihmoj me zbutjen dhe acarimin dhe zvogëlimin e inflamacionit të plagës. Ruan ushqimin. Ju bëni çmos për të bler perime organike, por fakti i çështjes është se ata kanë shumë të ngjarë që të shkojnë keq shumë shpejt sesa alternativat e rritura kimikisht. Lajmi i mirë është që ju mund të aplikoni një shtresë të hollë të aloe verës në ushqime apo në produktet tuaja të freskëta për të ndihmuar gjithashtu në mbrojtjen kundër baktereve që çojnë në prishje. Pastron në dhëmbët. Ndoshta mund ta keni dëgjuar tashmë që vaji i arrës së kokosit funksionon mirë edhe për të pastruar dhëmbët, por e njëjta gjë mund të thuhet edhe për aloe verën. Gjithashtu, karakteristikat natyrore të bimës përfshirë vitaminën C, e cila mund të fuqizojë përmes pllakës dhe të mbrojë kundër baktereve që shkaktojnë sëmundje të mishrave të dhëmbëve. Me veti të fuqishme antibakteriale, aloe vera bën një vaj të shkëlqyeshëm për prirjet e infektuara. Për shkak të aftësive të saj qetësuese, gjithashtu punon edhe për të shëruar në mënyrë aktive plagën dhe për të zvogëluar plagët. Industria e kujdesit për bukurinë prodhon hidratues të cilët janë të mbushur me kimikate të destinuara për të tharë lëkurën dhe për të inkurajuar blerjen e përsëritur. Aloe vera është alternativa më e sigurt dhe më efektive, sidomos kur bëhet fjalë për balancimin e niveleve natyrore të lagështirës së lëkurës. Si bime e cila lulëzon në klimë të thatë, ajo mban ujin dhe të rreq lagështinë në vend se të veprojë si një mburoj kundër thatësisë si produktet e prodhuara. Jo vetëm që mundet të hidratojë lëkurën, por gjithashtu funksionon edhe për të eliminuar aknet. Jo vetëm që mund të hidratoj lëkurën, por nga ana tjetër lehtëson edhe problemet shëndetësore si kapslëku. Një xhel i bërë nga ekstrakti i aloe verës u gjet tepër i dobishëm në një studim edhe për të lehtësuar kapslëkun. Përdorimi i lëngut të aloe verës mundet që të ndihmojë zorrën tuaj të trashë që të mbajë ujin dhe të stimulojnë lëvizjen në pjesën e poshtme të zorrëve. Madje është treguar më efektive se sa ilaçet konvencionale laksative. Rregullon sheqerin në gjak. Një studim gjithashtu tregoi se vetëm 2 lugë gjelle lëng aloe vera në ditë munden që të ulnin ndjeshëm nivelin e sheqerit në gjak tek diabetikët. Me një aromë të ëmbël natyrisht, lëngu i aloe verës mundet që të plotësojë dëshirat e sheqerit pa hedhur nivelet e sheqerit në gjak. Lubrifikant personal. Ndoshta një lubrifikant i tepërt, por me bazë aloe vera nuk është vetëm i sigurt, por pH i ekuilibruar i cili mund të largojë infeksionet ose bakteret. Aloe vera përmban një sër vitaminash të cilat veprojnë si antioksidant, përfshirë vitaminën A, C dhe E, të cilat munden që të ndihmojnë edhe në mbrojtjen e trupit tuaj nga stresi oksidativ. Gjithashtu përmban edhe minerale tepër të rëndësishme, si për shembull kalcium, krom, bakër, hekur, mangan dhe gjithashtu zink. Për shkak të efektit laksativ, lëngu i aloe verës nga ana tjetër mundet të ndihmojë edhe në përmirësimin e lëvizjes së zorrëve. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultoni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.